Policia ka identifikuar autorin e sulmit të Stambullit në klubin e natës në Reina mbrëmjen e vitit të ri. Lajmi është publikuar nga media turke, të cilat duke referuar burimeve zyrtare saktësojnë se bëhet fjalë për shtetasin nga Uzbekistani, të quajtur Abdulkadir Masharipov. Sipas gazetës Hyriet, vrasi një militant i ISIS kishte mbritur në Stambull nga provinca e Konjas më 15 dhjetor. E përditshmja sakson se një celule e ISIS në Konja e përbën nga shtetas Uzbek, vazhdon të ambështes Masharipov në arati që prej ditës së sulmit me emrin e koduar Abu Muhammed Horasan. Autoritetet turke kanë arrestuar deri më tani 100 persona përfshirë disa ujgur, por ende nuk kanë mundur të gjejnë gjurmët e autorit apo bashkëpunëtorëve të ngushtë të tij. Nuk kam asnjë dyshim se Masharipov nuk ka vepruar i vetëm dhe se plani ka qenë mirë studiuar. Sipas fituesve, autori ka vizituar për të paktën 2 herë vendngjarjen, përpara se të realizonte sulmin natën e ndrimit të viteve.